Fondacioni Arber Ibrahimi është iniciativa e familjes Ibrahimi pas vdekjes së djalit në moshën 30 vjeqare. Në vitin 2021, Arbri ishte diagnostikuar me sëmundjen e kancerit, i cili pas 2 vjetëve trajtim në Zvicër, Turqi dhe Prishtinë, kishte ndërruar jetë me 17 shtator të këtij viti. Fondacioni ka për qëllim të vijë në ndihmë të gjithë pacientëve që vuajnë nga e njëjta sëmundje. Shëmësia Ibrahimi nëna Arbrit në mes të lotëve dhe dhimbjes rrëfen për rrugëtimin e rënd gjatë trajtimit dhe dëshirën e saj për fondacionin, të cilin të gjithë të interesuarit mund të gjejnë edhe në përrjete sociale me emërtimin Fondacioni Arber Ibrahimi. Kisha lutën të ndihmoj këtë fondacion, me ndihmimin e fondacionit, ne do të ndihmojmë të tjerëve. E kërë ndihmojmë të tjerët, besoj se edhe e unë vetë personalisht, kisha me ndihmë edhe ma e fort, se e disë me një dëshirë shumë madhe të Arbrit, apo dhe një amanet fakt është i Atina se, kërë ripërsirita i ta në kohën, kërë e brengosa e gjendja të tjerëve, e kësha që unë vendë edhe amanetin e Arbrit, një kësisht me, ndoshtë edhe e bëjë krenar shpirtin Atina se përbohet diçka në emër të ati. Kemi kontaktu disa njerës, po njerë nuk kemi përgjigje, kurse për ndalë në shpresoj se do dalin atë njerës që duhet të ndihmoj këtë fondacion. Arbri, edhe për kundër sfidave shëndësore, ishte munduar të gjej forcën për të jetuar. Nëna Shëmësia thot se lajmi ishte i rënd për djalin dhe familjen po ashtu. Më si e priti Arbri lajmin, edhe për kundër asaj që ka qenë një shpirt luftarak dhe e ka dashur jetën, edhe për kundër sfidave të shëndetit, ai prapë se prapë ka gjetur motivim të studion dhe të merret me aktivitetet të jep edhe juve t'ju jep motivim dhe po ashtu të ndihmon edhe për rastet e tjera të cilat janë trajtuar pra në Kosovë dhe nuk kanë pasur rastin të trajtohen në Zvicër siç është trajtuar pra Arbri. Arbri, kjo është fotoja, cilën tre ditë para se më pasi kemi shku në Zvicër. Kjo është fotoja cilën ai ka qenë edhe në gjendje që ka qenë trënë shëndetësore. Prapë ka pas atë optimizmin se ai duhet të ecë për vikend, kemi dalë natyrë, edhe plot energji ka qenë, për kundër gjendjes së rënë shëndetësore. Në Zvicër, kërë ja konë këmëtu lajmin se jesë të mutë me kancer, Arbri, aty për ati ka thonë, me mërë të Zotit, kom janë dalë. Po, ajo gjendje na trishtoj, na shembi botën para këmbëve. Edhe pse i luta Zotit se në ato momente ka qenë shumë e vështirë çka të mendosh. Po s'pari ku më lutë Zotit, i ru me mendë, se i du në Arbrit. Se e ku më di çka po në pretë edhe qëfar kalvari, fillum na. Nëna e Arbrit thosë se ka vështirë të pajtohet me vdekjen e djalit. Si pasaj, Arbrit gjithnjë kishte porositur familjen të qëndronin të fort edhe pas vdekjes së tij. Tash, në gjitho prind, nuk jo reket as një prindit, sa shumë e rëndë. E për cilë fëmijën tonë, shpirt jetë humë në kjetanë, po je vetëm se një trup mbi tokë, po prapë edhe këtë po du me të i kalu se Arbri, pri fillimi që u diagnostifiku, në milik e porosit, nëmë të ke qka do që ndodhë, se kësaj smundje nuk i djetë. Qka do që ndodhë, ke juve du me i patë fort. Ju nuk duhet të këtë vërullini, apo të përkullin nga dhimbja. Se une vetë po mbajmë i fort, për dhe juve du me i patë fort. Kjo në dhemë shumë, po për respekt ndaj Arbrit, për shpirtit, ndaj shpirtit të tina, na po mundohemi të mbahemi më të fortë.
arbrit nuk i mungoj as për kraja e të fejuares, e cila i qëndroj afër deri në frymën e fundit të ti. Arbri dhe Irvina nuk patën fatin të martohen. Çdo gjë caktuar për aheng u anulua pas diagnozës, e cila ndodhi 3 ditë para dasmes. Se kjo është njësi arbrit, e cila e kanë ditë afër, por çdo sekund, çdo hap, kudo që arbi ka shku, këtë ka pasë mbrapa. Ka tjeni shëqiu se arbit në çdo sekund jetës ti. Kështu që në kemë dhimbjet madhe, se arbin se kemë, po kemi humbë dhe njëri tjetër që për neve ka qenë me vlerë. Këtë në ju kanë shu andrat, në momentin që u diagnostiku, po prapë në rikëthin shpresët, kur thanë se është tash mirë, nuk ka, është fri kancer. Po me rikëthimin e sëmundjes, edhe kjo, jetë e ndohë. Dhe që është shumë e vështirë për neve. Kurse nusja, aja duhet mundi krenare për atë që ka bërë për arbrin. Se ka qenë një bashkëtare jetës me të. Sot gjatë ka qenë bashkë? Për 10 vite ka të bashkë. Nëna kujton fjalët e fundit të arbrit pak para vdekjes e ti. Si pasaj, arbri kishte ditur edhe ditën se kur do të vdesë. Krit këto i kalojke edhe nuk u dorëzojke derë momentin që arbëri në dha neve për shëndetjen e fundit me një mënirë si një luftëtar, duke në ndu grushti në balë, tha njëm, ju keni botë pa mundurën për mu, tha njëm shumë krenar me juve, po dhe shumë i qetë, tha një kësështja. Tha vëzhdine se unë pardjek, unë pas me vdek, por njëse vdesë. Mendum se është ndoshta një moment, shkaku i terapisë, pa jo bërë realitet nesër më nështu që shtaj. Arbri me 17 shtator, më ngjesën e 17 shtatorit, ndroj jetë. Dhe në dhalëm të mirë në fundë. Shumë e fështirë, shumë e fështirë është. Me prindi me ndetë afër fëmisë. Kështë qenë ma udhës me qenë aja afër neve në shtratë, kur ka qenë aja, po, ashtu nuk ndodhi. Na për cilë më ato, në vendësajme na për cilë neve. I thras njerëzit, bëllënë të mirë, të ndimojnë këtë fondacion, që lecojnë prindëve. Apo kujdo qoftë, se dhe i vje edhe mosha djetërit është me vlerë, se jetë është një, nuk jetë ullë dyërë. Arber Ibrahimi ishte studenti daluar, a i kishte një diplomë fakulteti, por për të nuk ishte mjaftë. Edhe pse me gjendje të rënë shëndësore gjeti vullnetin të studionte edhe në drejtimin e historisë, edhe pse nuk pati fatin ta përfundonte.